Kinasti i njohur Dimitër Anagnosti ka zgjedhur një formë të re përballje me publikun. Kësaj here kthen sy te letërsia. Ata që nuk arrita të bëj film, edhe vendosa ta botoj këtë si romanin. Jo, mendimi im ka qenë që të bëja një film në bazë të kësaj ngjarje. Po me që kështu erdhën punët, di kështu erdhën kohët, di. Atëra thash po e botoj këtë si libër. Duke punuar natyrisht, di, sepse ndryshe shkruhet letërsia për të bërë filme, ndryshe letërsia për të lexuar. Romani Koburja nga Evropa i ka zhvendosur ngjarjet në atmosferën e turbullt të Shqipërisë së viteve 20 të shekullit të kaluar, trazuar nga luftrat ballkanike. Merita e autorit është se kjo përrall nga e kaluara përjetohet si edhe filmi famshëm i Anagnostit. Koburja nga Evropa sepse personazhi vjen që nga Franca, kjo di, ka qenë në Evropë, kjo di. Edhe niset prej andej jo për të bërë një krim, si thua se di, po duke ardhur në trevë këtu e vete di, si thua se di, opinioni përgjithshëm, energjia këtu di kolektive këtu di kërkon disa duke të di e çon edhe në këtë veprim. Kam dhënë një subjekt di këtu di një ngjarje këtu di shkruaj atë që di, ka rëndësi këtu di që të jenë karakteret të jenë vërtet, karakteret të janë ato që të bëjnë letërsinë di të lexueshme këtu di të jetë gjatë. Ky është një roman psikologjik për fatin e gruas së izoluar dhe mos realizuar, e cila me burrin që jetonte prej vitesh në Kurbet, një ditë përfundon në krahët e një ushtari italian që shërbente në Himar. Edhe letërsia e shkruar prej tij është sikur e shet teksa e lexon. Ky stil e bën unik. Them në mënyrë intuitive këtu, jo në mënyrë logjike këtu, në bëhet edhe nga përvojat e mia në art, që është në radhë parë këtë filmi. Kështu që besoj domundin që letërsia ime edhe shifet. Dimitër Anagnosti, për shumë të pranishëm në promovim, shfaqet si mjeshtër i përshkrimit të shpirtit. Nga e djatë ta dëgjoi hapa të buzë. Ktheu kokën dhe pa. Ai po vinte. Pikasi në sytë e tij në jetën e keq. Qasti i përshtjellimit e hutimit i kaloi shpejt. Rëmbeu kosore dhe u mbështet akoma më fort te ulliri. Dhe nuk e ndjeu se si u shkërmoq në vozhga e vjetër e trungut nga rëshqitja e shtëpisë. Artisti thotë se ka mbyllur kapitullin me të bërit film, por mirëpret këdo nëse e grish si subjekt. Po besoj që breza të ri këtu ndi aty libri është, këtu ndi kene asë të ri, këtu në qose dhe këndo interes ka njeri për tyre të di, bërë se të vi. Në tryezën e punës të ti, ka shumë shkrime, në gjinit të ndryshme, qka do të thotë që së shpeti, libra të tjerë vinë prej Anagnostit. Në tavolinë time kam jatë subjekte, tërgime, prozë poetike, poezi, kështu që tani në këtë cakti e dhe se më thëna, dhe këtë thajme dhe të komunikoj kështu me spektatorin tim të shmë, lexuesin,